Më falë. Wow, sa po gabova. Po me ty me të fut në magaze, tak, tak, e bone qik hap për para në korrigjime. Fare. Ama ku më korrigjoti mu, unë e di si knaqa. Ua, shtoj kile. Ja. Çfarë më bëre nomi kur të korrigjova? Dhe i ti, Ishte e dyta e treta herë tashi. Ti kështu. Ore, ti që ke korrigjues, korrektor do të Korrektor si e ka të, pa, pa, pa. Po më let gaboj dhe mu në herë, më le, se aty e kam gjithë qefin. Ai është qefi më i madh. Po nga ky bëra një zbulim. Një zbulim tjetër. Njeriu ka nevojë të humbas konturat Patjetër. edhe t'i ri-update-oj. Po, ti rivendos. Për së mbari. Të për së mbari, nuk e di. Në living. Zot, si ka mundësi që ti më bën të du? Si ka mundësi, si është e mundur? Ja, kjo e qesh prej hajvani. Që e qesh me skizofrenën. E bëri vezën. E bëri. Ka, ka, sa e dua. E bëra vezën mo. Ua. Po bën vezë geniale, bën të herë pas here. J'adore. Unë nuk lëviz nga ky krevati, dua vjen. Aty më prit. Ah, e kanë bërë tavolinën jashtë. Aty më prit. Çfarë të bësh, shko hap gropa, çfarë të bën pas. Ja mos hapa gropat.